shkruan Ilir dhe Malia. Sali Berisha po përdhos dhe mitet shqiptare që janë kurora fisnikërie, digniteti dhe morali njerëzor dhe nuk shiteshin e blieshin, si kuajt e gabelve si politikanës sot. Sali Berisha për më tepër që është edhe malësor, dyshoj që ka gen malësori, përdhos Norën e Kelmendit që ruan edhe pas 400 vjetësh aromën e freskët karakterit dhe moralit të një gruaje. Ruan mos shitjen për pasuri dhe ofishe të fisnikëris dhe gatshme të shkoj vetë drejt vdekjes prat dhe dhe fe. Ajo qëndron ende sot në mitin e saj si kurore lisave të lartë të bjeshkëve shqiptare. Ajo është në mitin e saj freskia e ajrit të pastër të bjeshkëve të namuna. Ajo është rrjedha e cemit dhe valbonos, të cilat Saliu me lejet e termocentraleve të korrupsionit i futi në tuba dhe i ktheu si lana e Tiranës. Lanën e Tiranës Duma Dumën ta përzihesh me ujin e pastër të kthjellët të valbonos, me ajrin e pastër të bjeshkëve e kurorën e lisave të lartë të modelit femëror me Norën e Kelmendit. Këtë mund ta bëj vetëm një jo malësor si Sali Berisha. Nora e Kelmendit është edhe në arkivat e Vatikanit, Londrës dhe Vienës, ndërsa Dumdumja vetëm në arkivën e Parlamentit të Lanës dhe Lanës së Shqupit. I ke kaluar kufit e Marris dhe Turpit me këtë krahasim Salira Berisha. Si malësor je dyheri nemun për këtë krahasim, megjithse dyshoj fort që je malësor. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.